po them një sekret, një ditë xhirimi kushton 4.000.000 lek. What? 3.000 euro, 4.000 euro, varet se ku po i bën. Pra, humbja kësaj dite është një kosto shumë e madhe për... Këtu s'ke faj. Duhem pa e ditur shifrën, thonim shkan këta. Këtu s'ka faj. Kam dodhur vetëm për punë.